Uridhën e babë, uridhën. Djalin e futën punë. Nuk ishte për shkollë. I vogël është për... Dhe bëhet gëtimtare. E kam futur kurs, për balerinë. Calon de passarelle, il mio motore. Той завал. Маргоди, де пенераш ме му. А, зорича. О? Shkaloj në urën. Mark! Mark! Unë dollëri, Mark! Po shkëf mi, shkaloj në urën. Martin!
se kalon unë. Ishte prishë. Kam të qonë Mark. Kam të qonë. Mark. Thank you.